Jemi edhe njëherë situatës e zjarëve në Shqipëri, veçanërisht në qytetin e Shkodrës, aty ku si që raportua pak më parë nga korespondenti ynë, janë aktive dy vatra zjarë, raportohet për momentin për një banec gjithashtu të djegur. Për të biseduar më gjërësisht në bisituatën atje, do të kemë një lidhje të drejt për drejt me prefekte në Shkodrës, zonjë Malinda Angoni. Zonja Angoni, përshëndetje. Përshëndetje. Kemi pasur raportime se në fakt situata nuk është edhe aq e mirë në Shkodër, madje kryebashkiaku Barçfaia e cilësoi si alarmante. Si paraqitet situata në këto momente? Dita djeshme ishte një ditë kritike për qarkun e Shkodrës, ku kishim 11 vatra zjarri. Ato më të rezikuara ose më hotspotet ishin tek ura e shtrej që kishin 3 vatra zjarri, ku momentalisht që flasim bëhet fjalë vetëm për 2 vatra që janë aktive dhe atje tani janë përqendruar forcat e ushtrisë, 60 forca ushtrie me pompa shpinët për të nërhyrë, pasi nërhyrja me zjarr fikse është e vështirë, nga që kemi të bëjmë me shkurrë dhe zona malore. Nërsa tjetër situatë rrezikshme dje ishte në fshatin Mali Hebe, që ka lejtë njësisë administrative Bërdic, ku kishim të banim me zonat të banuara që rrezikonin edhe shtëpia. Gjerastin të falenderoj forcat zjarfikse që reagojnë në mënyrë të menjëhershme. Gjithashtu solidar ka qenë edhe komuniteti dhe të gjithë kanë bërë të mujtën. Po ashtu edhe forcat e OSHE-s, gjerastin të kalenderojnë, sepse ishin shumë bashkëpunëtor. Është shumë e rëndësishme që në këto situatë të ketë një bashkëpunim të gjithë anshëm dhe të gjithë se cilit prej nesh për të minimizuar. Sepse 11 vatra zjarri të shpërndara në të gjithë qarkun është shumë e vështirë për t'i menaxhuar.